Dhe në këtë paket, ne i qëndrojmë edhe sot që flasim, asaj që kemi vendosur të bëjmë, që nuk do të arrisim çmimin e energjisë elektrike për asnjë familje shqiptare. Ndërkohë që Ministria e Energjisë po bën një studim për familjet e pasura, jo për të rikthyer ato fashat e tmerrshme që na çuan në katastrofë totale dhe na praktikisht lanë në busu nerës në 2013, por për të parë nëse mund të bëjmë një ndarje të përkohshme ku ata që kanë më shumë të paguajnë më shumë në faturën e energjisë. Dhe në ndërkohë, asnjë familje nuk do ketë rritje në faturën e energjisë, ku ne do vazhdojmë të paguajmë diferencën, e cila sipas javëve dhe sipas muajve është nga 2 fish, mund të shkoj deri në 3, 4 fish. Aspekti tjetër i paketës është mbështetja e atyre që kanë më shumë nevojë. Dhe mbështetja e drejtë për drejtë. Në këndvështrimin tonë, njësoj si familjet, është edhe gjithë komuniteti biznesit vogël. Një komunitet që duhet mbrojtur, me çdo kusht nga rritja e çmimit të energjisë. Sepse mesatarja e ulët, jo mesatarja e lartë, mesatarja e ulët e rritjes së mundshme të faturës së energjisë në një biznes vogël është 350-400.000 lekë vjetra. Që do të thotë një vend pune në atë biznes ikën. Që do të